Ngordhja masive e shpendve në stabilimente të mbështimit të shpendve në Durrës ka krijuar një situatë kritike dhe kaotike. Në Gjavzotaj, pirgjet e pulave të ngordhura qëndrojnë prej ditësh në pritje të shfarosjes, ndërsa autoritetet vetëm ditën e djeshme kanë pranuar që bëhet fjalë për gripin e shpendve. Situata është alarmante jo vetëm për humbjen e tyre, por edhe për rrezikun që i kanoset shëndetit të njerëzit, shprehet kryeveterineri Armand Lolli. Ne kemi që prej 4 ditësh që situata kemi ngordhje pulash dhe situata është te kritike. Përse është kritike? Sepse ne dhe kemi ngushëllim të lartë dhe asnjë nga autoritetet përkatëse nuk ka ardhur të marrë masa për eliminimin e këtyre karkasave të ngordhura. Detyrën e ka shteti, autoriteti vendor, Agjencia Mjedisit, Shërbimi Veterinar, sigurisht dhe tatimet për gjëra të tjera. Flasim për alarmante sepse ndotja mjedisore duhet të jetë është shumë e lartë. Dhe këtë e ka për detyrë vetëm autoritetet e shtetit për të marrë masa për eliminimin e këtyre karkasave. Deri tani ka filluar lëvizjet, por të shohim në vijim. Deri tani kanë ngurë rreth 120.000 pula për rreth 4-5 ditë. Artan Luku, si përfaqësues i njërës prej kompanive më të mëdha të prodhimit të vezëve në vendin tonë, shpjegon se ka një ngërsh midis institucioneve që ka çuar në rëndimin e situatës. Ai apelon për reagim sa më të shpejt të autoriteteve me qëllim evitimin e rreziqeve për shëndetin e njerëzit. I gjithë procesi ka filluar rreth një javë përpara, kur në mënyrë të çuditshme në brenda komplekseve tonë rritej ngordhshmëria e pulave. Ne lajmëruam autoritetet, të cilët dolën në një konkluzion që kemi laringotrakeit. Që në fillimet e këtij procesi, duke konsultuar me specialistë ndoshta më të mirët të kësaj fushë në Itali dhe në Hungari, ne e kundështuam prezencën e laringotrakeitit. Dhe nga informacioni që morëm, një nivel i lartë ngordhshmërie kishte ndodhur edhe në dy komplekse të tjera, ku në këtë moment më thotë që nuk kanë asnjë pul. Domethënë, një kompleks, ne nuk do të përmendim më parë, para dy javësh ka zgjësuar totalisht pulat. Pas këtij një kompleks tjetër gjithashtu që është pranë nesh ka zgjësuar totalisht pulat dhe disa ditë më vonë shenjat klinike filluan të shfaqen edhe tek ne. Me insistimin ton, po vetëm me insistimin ton, u arrit në konkluzion që kemi influencë aviare, e cila është një smundje zoonotike që dëmton jo vetëm shëndetin e ekonomive të fermave, po dëmton edhe shëndetin e njerëzve. Tani, situata ka ngelur në një ngërç ligjor ndërmjet Ministrisë Bujqësisë dhe Ministrisë Mjedisit. Asnjëra nga janë në dijen tonë shtabi i emergjencës është mbledhur dhe po mundohet të gjejë një vend për gërposen e karkasave. Gjithashtu pritet që në mënyrë imediate Ministria e Bujqësisë dhe autoritetet përkatëse të marrin urdhra, të japin urdhër për eliminimin dhe atyre krerëve që janë gjallë. Ne po i marrim krerët e gjallë sepse nuk kemi si i menaxhojmë. Nëse do të hiqnim spinën, ne nuk kemi si i menaxhojmë, sepse tani më të rrezikshëm janë krerët e gjallë sesa ato që kanë ngordhur. Vetë procesi biologjik është i tillë që rrezikshmëria është më e lartë te krerët e gjallë, që smundja mund të përhapet dhe dëmtimet në ekonomi janë akoma të mëdha. Për raste të tilla nuk ka një mungesë në infrastrukturën ligjore për sa i përket procesit të groposjes. Procesi i eliminimit është miratuar nga ministra Milva Ekonomi një vit më parë kur kemi pasur një situatë ngjashme dhe në dijen time ministra aktuale kalon në fuqi të njëjtën planin e emergjencës, planin e konvergjencës që ka qenë një vit më parë. Ne tani jemi në pritje, kemi më shumë se po bëjmë gati 72 orë që presim, se çfarë do bëhet, presim urdhra. Për neve është shumë e rëndësishme që ky proces të jetë i hapur, të jetë transparent, domethënë në vizionin ton ne se këtu ka pasur një debat të madh, kush është interesi që dalë influenca aviare. Ne mendojmë që është më mirë të dalë e drejta siç është, se sa të fshehemi në smundje për cilat do jetë problem për ekonominë tonë edhe për të ardhmen, dhe kryesisht do jetë problem edhe për shëndetin publik. Ne kemi bllokuar tregun e vezës, për produkten e vezës që kanë del nga Gjavzotja, edhe atë vezë që ka shpërndar në këto ditë e ka tërhequr dhe ja ka vënë në dispozicion AKU-s, sa do të dorëzojmë AKU-s. Aktualisht ne tregtojmë vezë vetëm nga kompleksi që ne kemi në qytet, në zonën e Vlorës. Ne jemi të fundit. Përhapja virale shkon, ai që është i fundit, ai është smuri i fundit. Nuk jemi në të parat. Ne jemi të fundit. Ne jemi thjesht në fundin e këtij procesi dhe ne ndihemi shumë qet me veten, ndihemi shumë profesionalisht, shumë në rregull, që insistuam për ta zbardhur këtë proces. Mbi 1 milion është numri i pulave të ngordhura si pasojë e gripit të shpendëve, ndërsa shifra nuk është përfundimtare, pasi bëhet fjalë vetëm për 3 nga subjektet që po përballen me këtë problematikë në Durrës.